Ndonë se i kishin mbetur edhe një vit e 5 muaj nga afati e përfundimit të dënimit, ish deputeti Kristian Demokrat Mark Froku u la i lirë me kusht nga gjukata e Fierit. Vendimi i gjukatës erdhi pas një kërkese që avokati Froku dorëzoi në gjukatën e Fierit, aty ku ish deputeti vuante aktualisht dënimin. Pas i shqyrtoj kërkesën, gjukata vendosi lirimin e ti me kusht, dërsa më parë ishte dënuar me 7.6 vjet burg për akuzat e mos deklarimit dhe të fshejes e pasuris, pastrimit të parave dhe ndërtimit të paliqëshëm. Në mesin e prillit të këtij viti, nëpërmjet avokatit të tij mbrojtës, Froku i është drejtuar gjukatës me një kërkesë për ulje dënimi, kërkesë e cila është depozituar dy herë në sekretarinë gjyqësore të kësaj gjukate, në të njëjtën datë, në 16 prill. Në bazë të shortit, e njëta kërkesë ju la për shqyrtim dy gjykatësve, Matilda Shalla dhe Adelina Zarka. Kjo e fundit e rrëzoi kërkesën për lirim që në seancën e parë, vendim i cili u mor në datë 2 maj, dhe ndër argumentet e paraqitur ishte edhe fakti që asnjë nga palët e interesuara, as veti dënuari Mark Froku, por as edhe avokati i tij, nuk kanë qenë të paraqitur në seancë. Por në datë 26 prill, një tjetër trup gjykuese, kryesuar nga Matilda Shalla, kishte nisur shqyrtimin e kërkesës për lirimin me kusht. Kjo trup gjykuese në seancën e dytë të datës 9 maj, pra këtë të mërkurë, ka vendosur ta pranoj kërkesën e përrjedhoi të liroj ish deputeti Mark Froku, i cili mësohet se ka lënë qelinë në burgut brenda të njëjtës ditë në orët e mbrëmjes. Me këtë vendim, ish deputeti Froku detyrohet të mos kryej asnjë vepër penale dhe të mos shoqërohet me asnjë kontingjent kriminal gjatë periudhës së qëndrimit në shërbim prove. Më herët prokuroria kishte kërkuar dënimin me 25 vite burgim për Frokun, ku nga këto 17 vite u kërkuan për një vrasje në Belgjik, akuzë për të cilën fitoi pafajsinë. Megjithatë, edhe pse fitoi lirinë me kusht, duket se Mark Froku do të dalë sërish para gjykatës së Tiranës, pasi akuzohet për moskallëzim krimi në lidhje me një çështje ku i pandehur është dhe Tom Doshi dhe ku pritet të dëshmojnë krerët më të lartë të shtetit. Ndërkash, një proces për sekuestrimin e pasurive të tij është ende i hapur në gjykatë. Për lirimin e Frokut reagoi edhe Selia Blu, sipas së cilës kjo është prova më e re se drejtësia është plotësisht nën kontrollin e Edi Ramës. Sipas PD-s, ka ardhur koha që njerëzit e zakonshëm të këtij vendi, të cilët nuk duan të sundohen nga krimi, të marrin në dorë fatin e tyre, ose qeveria mafioze e Edi Ramës ose Shqipëria. Të dyja bashk nuk mund të zgjasin më, përfundon apeli i Partisë Demokratike.